Ada Андрею. Я арестував ме акузим про врасе дуфишт. Все ти е детритани у даргува целе шкуван читет. Башини ќе критка туни ка шкуван читет. Тело. Ме дошен гек. Бони готи. Trafikim femrës, treti i droge, kontrabandë. Këndoj dojë artisë. Si e ti e përshirë me të? A i kërëzë ose më përshirë. Nuk mund të një. Qarë thunë? Ka bombë. Ishtë dorë nga jetimet, policë. Ka një shka të madhe këto. Vjetë nëra politikë. Dhe në gjdo gjë që duke si aksidentë. I duha shpëndarësit e tyre. O me ne, o të vdeku. Kjo është keq për ty, është keq për mua, është keq për biznesin në tonë. Më një ide për kohën e vdekjes?